Jemi rikthyer në studio, me mua është bashkuar ekonomisti Dritan Shano, do diskutojmë për situatën ekonomike në vend, krizën ekonomike në vend. Profesor, përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi. Mirëmëngjes, kënaqësi. Që je me mua sot në studio për të diskutuar për situatën ekonomike në vend. Si paraqitet situata në këndvështrimin tuaj në Shqipëri pas më shumë se 2 muaj izolim? Atëherë, situata ekonomike në Shqipëri ishte e keqe pa filluar zbori i qeverisë, preferoj ta quaj unë, sepse gjitha kjo që ka ndodhur nuk ka asnjë arsye ekonomike në vetvete. Kjo ka ndodhur për shkak se qeveria jon, dhe nuk më intereson fare çka kanë bërë qeveritë të tjera, sepse unë këtë qeveri kam, me këtë merrem, vendosi me vendime, me akte e tjera me radhë ta ndalonte ekonominë. Ne ishim keq sepse zona më produktive e Shqipërisë u prek nga një tërmet shumë i fortë në nëntor dhe ajo reduktoi, zvogloi, përkeqësoi perspektivën ekonomike të 2020-s, e cila pritej të merrte një përmirësim nëse do zbatoheshin të gjitha premtimet që u dhanë në konferencën e kreditorëve në Bruxelles. Ky proces është stopuar dhe mbi këtë humbi vendos një ndalim total i ekonomisë për 2 muaj e vësur, çka ka përkeqësuar fort çdo perspektivë për 2020-ën dhe mendoj unë edhe për 2021-shin. Kjo që ka ndodhur këtë muaj agravohet edhe mëtej, sepse të gjitha kostot e kësaj vendimarje të qeverisë i kanë mbajtur njerëzit, bizneset, dhe fare pak buxheti i shtetit me ato 2 paketat sociale, të cilat ende sot që flasim nuk janë transmetuar në xhepat e shqiptarëve dhe për këtë arsye as në ekonomi. Kryeministri Rama ka thënë edhe gjatë fundjavës edhe ato bizneset të cilat do të hapen punën sërish paga luftës do t'i kalojë. Por sa ndihmues ka qenë realisht paga luftës? Ky 40.000 lekëshin që është 100 euro në muaj. Po, sepse kur, domethënë, për një pjesë të publikut, të cilët nuk kanë lidhje direkt, kur ne i themi 40.000 lekë, e konsideron se merr 40.000 lekë në muaj, por në fakt është 100 euro në muaj. Është më pak se një lëmosh. Lypsi që qëndron para dyqanit të Konadit të lagja ime fiton më shumë se sa kaq. Vetëm duke zgjatur dorën. Është më pak se sa lëmosh, është non më pak se në çdo vend tjetër të botës, ëh, dhe Kosova e ka shumë më lart. Asgjë diskutohet, asgjë diskutohet. Kjo sjellje është në bazë të asaj që unë përkufizoj si një përkeqësim mjaft më i madh i ekonomisë, si unë mendojnë plot ekonomisë të tjerë që kanë një fije dinjitet, sepse buxheti i shtetit i 2020-s, siç thamë në fillim, edhe në këtë studio kemi diskutuar së bashku, duhet kishte si prioritet lehtësimin dhe rimëkëmbjen e zonës të prekur nga tërmeti. Ky buxhet duhet automatikisht të ruaj atë prioritet, sepse ka mijëra njerëz që rrojnë çadra ende, por duhet ketë dhe prioritetin e mbrojtjes së punësimit, që nuk e bëri deri tani në këto 2 muaj e gjysëm me veprimet e qeverisë, dhe ruajtjes të vitalitetit të bizneseve, as këtë nuk e bëri, bile u than dy monstruozitete që nuk ka nevojë për një paketë të tretë dhe që bujqësia nuk është prekur nga kjo sjellje e qeverisë, kur dihet që fshatarët nuk u lanë të shkonin të punonin tokën. Dije kam folur me banorët të disa fshatrave dhe tha në fillim na u ndalua, por shkonin sepse kishin tokat e tyre dhe ishte pa mundur, për ata është e pa perceptushme që në distanca shumë të mëdha që kanë tokat mos punonin. Morëm gjoba pa fund, tha, dhe më pas na i hoqin gjobat, por ne vazhdonim që të dilim sepse kishim të pa mundur, tha, që mos shkonim. Në atë zonë që ka qënë ti, as Turku dhe as Greku nuk ka rritur të mbaj fshatarët në shtëpi, kështu që edhe qeveria e sotme nuk do të arrinte dot kur të mbante, por ama ajo me qasjen e saj. Policia lumë nëpër fshatra për të ndaluar. E gjitha kjo sjellje nuk ka asgjë që ta ndihmonte ekonominë. Ekonomia shqiptare është goditur rënd kësaj radhe nga qeveria. Si asnjëherë tjetër është një akt, një veprimtari e paimagjinueshme më parë dhe uroj të mos ndodhi më kurrë. Profesor, fasonerit edhe call centrat nuk ndaluan punë asnjë moment, pavarësisht apeleve të vazhdueshme, sepse janë edhe njerëz të cilët vijnë nga familje shumë të varfra dhe mundësinë për të reaguar e kanë shumë pak, pavarësisht se her pas here kemi parë protesta të ndryshme të cilët kanë zhvilluar, kanë ikur në qytete nga Kuçova deri në Berat, kanë ikur në këmbë ato gra duke protestuar. Sërish nuk u mbyllën. Çfarë sensi ka një pjesë e mirë e pjesës tjetër të bizneseve të cilët mund të ruanin edhe distancën mes tyre, kanë shumë pak njerëz të cilët punojnë në të njëjtin ambient, kur këto
janë gati 500 gra që punojnë në një ambient madh nuk u mbyllën asnjëherë. Në fakt ato do duhet të ishin mbyllur të parat me një dialog të drejtë për drejtë, konstruktiv me biznesmenët, të cilët e ushtrojnë këtë aktivitet dhe janë për mendimin tim njerëz, flas për biznesmenët tani, njerëz të cilët i kanë dhuruar në mos mirëqenie një mundësi për të jetuar mira e mira njerëzve. Kështu që ata do duhet të kishin një vëmendje dhe një lehtësim në mënyrë që ta ndërprisnin aktivitetin e tyre pasi çdo virus në trupin e njeriu, në dhe mbi trupin e njeriu ka rreth 370 trilion viruse. Dhe COVID-19 është vetëm njëri nga ata. Pra çdo virus varet shumë doza e ekspozimit ndaj tij. E ka shpjeguar gjërë dhe gjatë radiologu Renato, gjatë doktori që i thonë, për këtë histori nuk ka nevojë ta shpjegoj unë. Pra, fasoneria është një call center, janë dy aktivitete ku dozat për shkak të qëndrimit të gjatë rriten. Dhe çdo virus, kushdo qoftë ai, me çfarë lloj emri, është i dëmshëm në kushte kur ka një virulencë edhe një grip sezonal. Patjetër pra, kur ka një virulencë mbi normalen. Më lejo të themi diçka, kam bërë re që as aktiviteti i ndërtimit i ndjekur me shumë kujdes dhe i përkëdhelur me shumë kujdes nga kjo qeveri nuk u ndërpre asnjë moment. Pra, ne kishim një lokëm të caktuar të ekonomisë si për të thënë që këtë e ka inat qeveria të mbyllur dhe gjithçka që mendon të qeveria që të ecte vazhdon të ecte. Pra, kemi një sjellje selektive e cila rrëzon teorinë e ruajtjes së shëndetit publik të mbajtur lart. Sepse vatrat aty dolën. E gjithë kjo sjellje ka dëmtuar rënd buxhetin e shqiptarëve. Unë mund të them me kompetencë që numri i varfërve në Shqipëri është rritur te masa. Në qoftë se deri dje kishim 48% të popullsisë e cila rronte me më pak se 5 dollarë në ditë, sot kjo shifër duhet të ketë shkuar minimalisht tek 60% e popullsisë. Dhe varfërimi ekonomik, rënimi ekonomik shkakton shumë herë më tepër viktima dhe në mënyrë më permanente se sa çdo virus. E vërtetë është. Sjellja e qeverisë është një sjellje prej amatorësh. Një sjellje e cila ndoshta në fillim u nis me idenë që po shpëton të jetë, po pastaj vazhdoi e qëllimshme për të ulur çdo fuqi të popullit shqiptar për të kundërshtuar, jo më kohë të shtyrë gjendja e fatkeqësisë natyrore deri në 23 qershor. Pa asnjë arsyetim, nuk ka absolutisht asnjë arsyetim logjik dhe asnjë mundësi reale që hipoteza e infeksionistëve dhe epidemiologëve, nëse kemi në ndonjë të tillë në Shqipëri, të jetë e vërtetë. Është e pamundur ta vërtetosh këtë gjë. Aq saktë është kjo që po të them unë, saqë në spitalet tona sot nuk ka të shtruar 17 veta, 17-18 veta. Kemi një epidemiolog pas pak në studio, të cilin e vlerësojmë shumë, i cili ka qenë komplet ndryshe nga këndvështrimi dhe nga ajo që na kanë dhënë në fakt gjatë gjithë kësaj kohe pjesa tjetër e mjekëve me të cilët kemi komunikuar. Çfarë e shpëton ekonominë shqiptare tani? Atëherë, e para punës një herë mendoj unë, domethënë gjërat që do duhet të ndodhin janë një rishikim total i unë kam ngul të kjo gjë. Rishikim total i buxhetit duke eliminuar të gjitha PPP-t, koncesionet dhe të gjitha shpenzimet e tjera jo esenciale për të risjell punësimin dhe për të stimuluar ekonominë. Kjo do me thënë që shumë element të shpenzimeve korrente të rishikohen dhe ato investime që janë për të kryer, të kryen. Kjo është një. Qeveria me sjelljen e saj në këto 2 muaj e gjysmë demonstroi që nuk ka vullnetin më minimal të ndërpresi PPP-t dhe koncesionet, përkundrazi i ruajti me stoicizëm dhe heroizëm të paprekura në buxhet, dhe për këtë arsye parat nuk kanë shkuar në ekonomi, nuk kanë shkuar në xhepat e shqiptarëve. Kjo është njëra gjë. Dy, duhet që qeveria të rikthehet punës dhe të punojë 25 orë në 24 për të riaktivizuar të gjitha premtimet që ka marrë për sa i përket rindërtimit të zonës së prekur nga tërmeti, sepse ajo është një para e cila do hyjë në ekonomi dhe në një mënyrë ose një tjetër do krijojë të ardhurat, do krijojë një lëvizje në ekonomi.
Kjo është e lehtë ta thuash, por është e vështirë për ta bërë dhe për këtë arsye e inkurajoj fort qeverinë që të angazhojë edhe në punën e shtesë, forca shtesë për ta bërë të mundur këtë gjë, që nga ambasadorët e vendeve që akredituar në vendet që premtuan e me radhë. On këtu nuk është më një çështje e një personi, siç jemi. Flasim vetëm për ato të cilat për donacionet të cilat japin për Shqipërinë apo edhe për kredit. Për fillimisht për donacionet, sepse duhet të ketë një rend prioritar çdo gjë, do thonë. Nuk mund të jetë yxhym. Jo, se mund ta kemi me qejf për të marrë kredi. Jo, natyrisht, kjo qeveria ka me qejf të marrë kredi, kjo nuk diskutohet, por ama flas për donacionet. Kjo do ishte patriotike, edhe do ishte shumë profesionale. E treta, qeveria ka marrë borxh. Dhe do vazhdoj të marri borxh një 6 milionë tjetër tani, domethënë. Të gjitha këto borxhe të përdoren për të stimuluar sektorët e ekonomisë. Dy janë në vëmendjen time më së shumti. Një është bujqësia dhe dy është turizmi. Natyrisht nuk do lë pa përmendur dhe fasonat, por ato do të përmend çik më mbrapa. Pse them bujqësia dhe turizmi? Sepse të dyja këto janë shumë të lidhura me njëra tjetrën. Natyrisht që turistave nuk mund t'i ofrosh kanabis sativa, do i ofrosh domate, kastraveca, edhe produkte bujqësore, të cilat duhet të vinë nga 1 metër i larg, nuk ka pse vinë as nga Maqedonia, as nga Bosnia, e me radhë e me radhë. Dhe për këtë arsye unë mendoj që qeveria duhet të përdori çdo para që ka mundësi të mbledhur nga taksat apo nga borxhet në favor të industrisë së turizmit. Nuk po i bën një nder, po i kthen atyre atë që u ka marr me të padrejtë. Sa i përket fasoneve. Vetëm një gjë këtu, sa më duket admirueshme nga qeveria greke se si luftojnë në thonjza për të mbrojtur jo vetëm turizmin sezonal, por edhe produktet e saj sezonale për të marrë punëtorët shqiptarë, sepse nuk ishin burime njerëzore dhe kërkuan. Pranver, është e dukshme. Si të kishim luftuar dhe ne kaj shumë për gjëra ato. Është e dukshme mungesa totale e qeverisjes në këtë vend dhe mungesa totale e prioriteteve. Të gjitha qeverit përqarakonesh kanë patur prioritete të vogla, 1, 2, 3, jo 700 prioritete. Ata i kanë folur qytetarit me shumë përulje në gjunjë, thuajse, sepse kanë kuptuar që është qytetari, është biznesi, pa është qeveria. Në Shqipëri ndodhe kundërta. Ne do ju izolojmë 250 veta që qeverisin këtë vënd, që kanë marrë peng këtë vënd, është për të thënë, qeveri, parlament, kryetar bashkije, edhe ata 12-15 oligarkët, e kanë vendosur vetën e tyre si një ratës tjetër dhe i thonë, ne, ju, e më radhë. Kjo gjë nuk kanë ndodhur në asë një vënd tjetër të rajonit, ku qeverit, ti morën rastin e Greqisë, ata janë koshient që ajo që i nxori nga defaulti, ishte turizmi dhe natyrisht që ata njerëz thonë ky është sektori ynë më prioritar, ky do marrë çdo mbështetje të mundshme. Dhe flasim për një turizëm jo të shkalafitur si joni, flasim për një turizëm shumë të organizuar. Vetëm Kreta, për të thënë se çfarë përmasash jemi ne për turizmin, domethënë, vetëm Kreta ka 200 mijë shtretër. Një ishu ka 200 mijë shtretër. Gjithë Shqipëria ka 60 mijë shtretër. Kreta merr diku ke mbi 8-9 miliard euro në mos më tepër se sa kaq. Turizmi jon është turizëm makullore dhe patatinash. Që edhe atë nuk e di se çdo dali këtë ditë. Kështu që unë mendoj që ky sektor duhet mbështetur fort. Dyshoj që kjo do ndodhi. Se në momentin më të madh vështirësisë fillosia ula ta përballonte vetë këtë kosto dhe shqiptarët dhe bizneset e përsërisë e kanë përballuar vetë këtë tek të qeverisë për të marrë me COVID-19. Dhe e fundit fare po vite fasonat. Fasonat punsojnë shumë njerëz në Shqipëri. Është një nga industritë për mendimin tim më primitive, po kjo është stadi i zhvillimit të këtij vendi. Ne kemi një ekonomi në thonjza, ne nuk kemi ekonomi, po për hir të termit po e përdorim në nivel feudal. Dhe natyrisht që nga niveli feudal tek fasonat ka një kërcim cilësor. Atëherë, një nga gjërat më kryesore që do të bëjë qeveria, pa nxjerrë akoma para nga xhepi, është që ti kthej fasonëve paratë që i ka. Nuk e di shifrën eksakte, por duhet të jetë shumë e madhe përsa i përket TVSH-s që qeveria duhet të rimbursojë këtij biznesi. Këtë të bëjë qeveria. Po e bëri këtë gjë, i ka dhënë një dorë shumë të madhe. Më lejo të them pranverë që të dyja këto industri të rëndësishme për Shqipërinë, fasonat dhe turizmi, 2020-ën e kanë vit të humbur.
nuk rivitalizohet turizmi se do sjellë është dy avion me Bielorus edhe me Polak. Në qoftë se. Po nuk ka rëndësi, nuk rivitalizohet turizmi. Edhe një herë, turizmi jon ka të tjera sfida. Turizmi jon duhet të ketë një sfidë që të zgjasë më shumë se sa 2 muaj kur ne kemi 8 muaj diell. Turizmi jon ka një sfidë tjetër shumë të madhe që të gjitha agjencitë e rëndësishme që sjellin turist me përpjekjet e veta 30 vjeçare në këtë vend, duhet të vendosen në një pozitë dhe të mbulohen shpenzimet që ato ta rikthejnë këtë biznes në Shqipëri. Se turizmi nuk e ndërton asnjë ministër, e ndërtojnë këta njerëz që kanë ndisin, i mbushin mendjen europianëve, kinezëve, japonezëve, rusëve, amerikanëve të vizitojnë Shqipërinë. Dhe këta janë ata që harxojnë para më shumë se sa kushdo tjetër. Ana tjetër është që nëse do duam neve të rrisim ekonominë për të vazhduar të përgjigjemi asaj pyetjes të rëndësishme që ti bëre, është që ne duhet të ndryshojmë komplet qasjen tonë fiskale, sepse qasja jonë fiskale, miksi jonë fiskal, miksi socialisto-leninist që ka adoptuar kjo qeveri që në 2013 pa asnjë arsye, nuk është konkurues. Neve kemi barën më të rëndë fiskale me 37% më të madhe se sa ne ka vetëm Serbia, po ka një ndryshim shumë të madhë. Në qoftë se struktura dhe kompozimi i ekonomisë shqiptare është në nivele feudale, para-industriale, struktura e ekonomisë serbe është struktura më moderne e rajonit, është një strukturë që ngjan vendeve më të zhvilluara të botës, edhe pse ajo vetë nuk e ka arritur atë shkallë produktiviteti dhe zhvillimi teknologjik të atill që të jetë edhe ajo të prodhojë njësoj siç prodhojnë vendet e zhvilluara të botës. Ama strukturën e ka njësoj si ato. Pra, është një strukturë e shekullit të 21-të, struktura e ekonomisë serbe, dhe ajo ka këllqe dhe ka shpatulla të mbaj atë barë fiskale pa cënuar prosperitetin e njerëzve. Ndërkohë që miksi jon fiskal e ka nxjerr komplet jashtë konkurrencës ekonominë shqiptare të brisht, dhe kjo është një nga gjërat e tjera që mundet kjo qeveri pa ju nuk ka arsye pse të trëmbet edhe të turpërohet nga kjo gjë dhe ta adoptoj. E kuptoj mirë, sikur të mjaftoni vetëm kaq, okay. Në fundjavë kishim edhe çështjen e teatrit. Në kushtet e një pandemie dhe sikur ta kuptonim që situata në Shqipëri që ka kaq rëndësa dhe gjendja e fatkeqësisë natyrore duhet ta shtynim deri në fund të qershorit, do ta kuptonim, por pse kishte një ngut kaq të madh për çështjen e teatrit dhe e ka Shqipëria luksin në këtë kohë ku ka ende njerëz jashtë të cilët flenë në çadra nga tërmeti 26 nëntorit, ku ka njerëz ashtu sikur se thatë edhe ju pak më parë zoti Shano që kanë thelluar varfërinë e tyre. Ne kishim javën e kaluar një reportazh që vajt në zona të ndryshme të Tiranës së kryeqytetit dhe janë shtuar listat, furrat e bukës ankohen se njerëzit po e bëjnë bukën në shtëpi dhe nuk kemi punë. Të diskutojmë për një teatr të ri, nuk po hyr fare çështjes arkeologjike, urbanistike, duhet apo jo? Por a është koha? Atëherë, pranverë, më lejo të themi diçka, do të thonë, ti cek e një fenomen që ka krijuar qeveria me sillen e vetë, kur u ndanë zonat të kuqe të gjelbërta, unë fillova të telefonoj miqë të mi, njerës që njohë, që i respektoj, në zonat të gjelbërta. Dhe ajo që më lajmëruan është që janë shtuar listat në dyqanet e bukës. Tani, ne e prekëm pak më përpara dhe thamë se sa ndryshe ishin prioritetet e qeverisë greke. Morëm qeverinë greke, me qenë se shumë bashkon bastan do shkojnë punojnë atje, ajo lëvizi male dhe dete që të lëvizi. Për ata 7.000 punojnës. Ky është prioriteti. Neve folëm këtu që neve duhet kemi prioritet rivitalizimin e zonës Tiranë-Durrës, e Thumanë, e Kruaj, që është prekur në tërmeti. Ne duhet kemi prioritet rindezjen e motorëve të ekonomisë duke hedhur likuiditet sa më shumë aty brënda. Ndërkohë që ajo që ti sheh është amnistia fiskale. Në këtë kohë. Kupton që qeveria jonë, këta 250 veta që kanë marrë pen këtë vënd kanë të tjera plane. Nuk kanë këto plane. Pra, thot, amnistia fiskale nga cila do përfitojnë narkotrafikantët. Legalizimi kanabis sativa, e cili qëfar bën? Këthen narkotrafikantët në farmacist, ja u shenjtëron aktivitetin. Dhe, natyrisht, edhe prishja e teatrit kombëtar, e cila i tregoj të gjithë shqiptarëve që nuk kanë asnjë të drejtë. Shqiptarët sot nuk kanë të drejta. Sepse, qarë do me thënë të kesh të drejta? Të drejtat e njëriut, që sankcionohen në kushtetutat tjere tjere më radhë. Të lindin bashkë me njëriut? Në munges të institucionit që i garanton këto të drejta, që është gjykata kushtetuese, si na mungon
këtu prej 3 vjetësh, këto të drejta nuk ekzistojnë. Pra të drejtat ekzistojnë vetëm kur kanë mundësi të materializohen. Përndryshe, në mungesë të institucionit që i garanton dhe i materializon, ato janë imagjinare. Pra, kjo qeveri prishi teatrin kombëtar, kjo qeveri mund të prishi çfarë ti doj qefi. Tani, uhuar të drejta. Çfarë ti doj qefi? Dhe natyrisht pse e bëri? E bëri sepse ka njerëz që kanë marrë kapar. Ka njerëz të cilët me këtë lloj sjellje, me këtë miratim të kësaj sjellje, që nga parlamenti, bashkia, këshilli bashkiak dhe të gjithë ata policë dhe ata fadronistë që zbatojnë në mënyrë të verbër urdhrat, janë për burg. Për burg dhe në ditën që do vendoset institucionet në këtë vend, do shkojnë në burg. Nuk kanë se ku të shkojnë. Sepse, atëherë, nëse ne duam të bëhemi pjesë e familjes europiane apo pjesë e një kulture e cila ndëshkon fajtorin, sepse kjo është garancia e bashkëtesës, këta njerëz do shkojnë në burg se s'bën. Pse? Sepse nuk mund të marrësh akte të tilla kur një çështje është hedhur për me ankim në gjykatë kushtetuese. Pra, këta njerëz nuk e respektojnë dhe nuk duan t'ja dinë për ekzistencën e një institucioni të drejtësisë i cili ende nuk është shprehur për këtë gjë. Pra, kjo ishte një dhunë e drejt për drejt leniniste mbi pronën, mbi të drejtat e individit, qytetarve dhe komuniteteve një. Kjo ishte po ashtu një tendencë e vrejtur gjatë e inkorporuar të kryeministri Rama për të eliminuar identitetin kombëtar dhe imponuar kombit identitetin dhe imaginatën e ti. A i e bën këtë gjë në gjithë Shqiprin me parate mija dhe të tuat. Me ato sheshet e me ato rilindja urbane e kompanime me radhë, të gjitha këto bëhen që të garantojnë një ide narciziste të këtij personazhi, kalimtar në historinë e Shqipërisë, për të lënë gjurmën e vet në këtë vend. Të gjitha këto gjëra, nëse ne duam të bëhemi një komb i qytetëruar dhe i pranuar në botën perëndimore, ku themi që duam të shkojmë, si shtet, se si njerëz kemi çfarë fetën dhe atje jemi ne, më shumë se gjysma e popullsisë, atëherë të gjitha këto gjëra duhen korrigjuar. Unë nuk kam qejf të them duhen vënë në vend. Jo, duhen korrigjuar sipas standardeve të botës perëndimore. Dhe këto standarde kërkojnë se s'bën që këta njerëz të ndëshkohen dhe këto gjëra të vijnë në vend për t'i treguar qytetarëve shqiptar që kështu është e drejta, kështu është ligji, kështu është konkurenca, ndershmëria e merat dhe merat. Demokracia. Këto janë institucionet e një demokracie funksionale. Ç'a ndodh? Shumë shqiptar nuk e kuptojnë që në demokraci çdo nënponsi i ka çdo nënponës ka detyrimin të kundërshtoj një urdhër, një shkresh e cila shkon kundër bindjes së tij se si duhet funksionojë demokracia dhe shteti. Neve sot kemi një shtet ligjor. Sepse çka ka ndodhur? Të gjitha përsiatjet në Facebook të kryeministrit të nesërmen nga arradha e juristave kthehen në ligje. Por ama nuk ka patur shtet më ligjor se sa shteti i Hitlerit. Nuk ka patur shtet më ligjor se sa shteti i Enver Hoxhës. Ajo që na bën neve të mos jemi ata që duhet jemi për kundër Europës është që në Shqipëri nuk ka shtet të drejtës. Ka një dallim shumë të madh midis shtetit ligjor dhe shtetit të drejtës. Shteti ligjor është treja e maskarenjve, është treja e kriminelve, e totalitaristave, e leninistave, e marksistave, e merat dhe merat, të cilët duan të zhdukin edhe eliminojnë klasën e mesme, duan të kryojnë një lumpen proletariat, njërës të varur nga shteti. Ky është shteti ligjor. Shteti të drejtës për kundërazi, kryon një individ të fort nga i cili shteti ka frikë. Kjo që po ndodhë në Shqipëri është një situatë, praktikisht Shqipëria sot, si mbas standardeve të mija, është në vitin 1989. 31. Dhe kjo ka reperkusione të drejtë për drejta këtë drejtat e individit dhe sidomos tek xhepi i shqiptarit i cili sot është i varfër dhe i varur krejtësisht nga humori si gdhihet kryeministri dhe ata eunukët që ai ka përdalë në qeveri. E kuptoj. Ishte shumë kënaqësi. Faleminderit pavarësisht panoramës që na solli, që në fakt e ndiejm secili prej nesh gjithë se ne duhet të prishim rehatin ton. Nuk na e zgjidh njerëj këto gjëra.
Faleminderit shumë. Ishte shumë kënaqësi. Kemi qenë me ekonomistin Dritan Shano, që mua pëlqen gjithmonë që t'i them profesor sa herë kam në studio, pavarësisht ai ka shumë bezdi një term të tillë për të diskutuar në lidhje me situatën ekonomike, por edhe sociale dhe ligjore në Shqipëri, janë të gjitha të lidhura së bashku.